mos mundan. E prisi pak kapin ato bandalonin njero. O pa njërë, si njërë. E apur i qikra, ta apur, o gazetar. Ma një. Apur i qikra. Do nisim të më? Ga o ga, vino. Vino, vino, zati vino. Poi però, mio due test. Che oggi non ho? Uno? Mio due. Topi mio due. A për mi një qikë këtej? Më falj, a për mi një qikë më këtej? Marë një gjoja kështë u planë. Sjela. Ti më di? Do pasi të ashtu të timajnë sa plane? Ok, ashtu më një është, më një është. Do vina hapi sa më? Da më pak. Cosa fa se? Bello un caso tanto, la pica. Përshëndetje, nesër në këto hotel në orën 5 mas dite, bërë takimi me disë Vučić, Rama dhe Zaev. Nesër flanë aktiviteti i Minishengenit, i cili është një aktivitet, është një nesër me cilë e vafëronë shqiptarët, nuk ka sëzimin nga shqiptarët nga kërë nisëm, o me gjërë nesër dhe të përndeshëm në këto hotel, Presidenti Serbisë, Aleksandar Vučić, i cili është kriminal lufte për mendimin tonë, i cili nesër do filloj në Shqipëri disa aktivitete në formë bamirësie, dhe kjo bamirësi është edhe shpjarë që bëhet figurës ti si kriminal lufte, dhe sepse Vučić ka qenë ministrë në qeverinë e Mëshevicit në vitet 99, ku janë bërë krimet të latashme në shqiptarëve, Serbia stilu nuk kërkuar falje për krimet që janë bërë, ju kujtojme 20.000 gratë përdënua, 10.000 civil të vrarë, në ata 1.000 fëmi, ja 20.000 miliardë euro dëmër që Serbia ka shkaktuar Kosovës, për ato borgje, në vend që Serbia t'ja kthej shpjarët dhe Kosovës, nesër dhe pas nesër Vučić do të rrë për Shqipëri duke u enqur si bamirës, duke u gjenur në këto periodë fatkesire për kombi shqiptarë, duke shfrytëzuar këtë situatë jashtëzakonshme, a i dhe mërë ardhë në një bamirësi, dhe këtë gjë ja lejon kriminalist Rujinë Edi Rama. Për këtë arsye, në rapon nesër në orën 5:30, në rrugëleshtën në Qimashtave, që është të përbati hoteli, do të rrasim një akson pajësor protestues për të thënë zonën drenosë qyvetarë që Vučići është më ngrata në Shqipëri. Në bështes në vendimin e prezidentit ta që për të mos marë pjesë Kosova dhe përsa ko mund të vjoj këtë refuzim i Kosovës? Është vendim i drejtë i Kosovës që dhe Shqipëria duhet të ndjekë. Për mos marë pjesë në të tira aktivitete që ja kam bërë me Minishengenin. Minishengenin nuk bërë azit tjetër vërse vafëronë shqiptarët. Është një fasad për të rështuar hegemoninë serbe në rajon dhe për të lënë mundësi depërtimit më të madh të ekonomisë serbe në Kosovë, në Shqipëri, me Gjironi edhe më gjërë. Për këto arsye duhet të rështuar. Në Serbisë vendosje kërkojnë një tek përbashkët shqiptarë, Kosovë-Shqipëri dhe jo Minishengenin. Kosova është kundër Minishengenit Ballkanik? Kosova është kundër për arsye sepse dihet se Serbia nuk e njeh Kosovën,
dhe po të gjë, neve duham që Shqipëria të jetë kundër. Dhe për gjëra të jetë. Sikur sa e thash, mini Shengeli është thjesht një nisër e dështuar që është një nisër, është mini mini Shengeli, sepse nga 6 vende vetëm 3 po marrin pjesë, dhe kjo bëhet thjesht, e thashë një herë, për të lënë mundësi Serbisë të shfaqet si një aktor paraqitës në Ballkan, ku Serbia është aktor konflikt nxitës në Ballkan.